Ministria e Arsimit ka shpallur gjimnaze 28 nëntori në Shkodër, në vendin e parë sa i takon rezultateve të arritura në maturën shtetërore 2018-2019. Ndërkohë kujtojmë herët se në maturën e vitit 2017-2018 ky gjimnaz u rendit në vendin e dytë. Për titullarët të shkollës kjo renditje është motivim për ruajtjen e rezultateve edhe në vitet pasuese. Është më të vërtet kënaqësi që të flasish në pozicionin e vendit të parë. Është krenari, por edhe përgjegjësi e madhe, që na vjen përpara një pune sistematike për ruajtjen e rezultateve. Me çfarë mesatare keni mbaruar? Mesatare 10. Ka qenë e vështirë të shtë them drejtën, por në fund ja dolëm unë dhe miqtë mi. Irsa Dermani është një nga maturantët ekselent që ky gjimnaz nxori një vit më parë. E sot janë student në auditorët e DEKve dhe universiteteve më të mira në vend e jashtë tij. Irsa studion në Itali në DEKën që dëshiroi, atë të mjekësisë. Mendin tim ka qenë gjithmonë mjekësia. Dhe në momentin kur na kanë thënë të vendosim djetë DEK, ka qenë pjesa më e vështirë. Edhe për momentin studiojnë në fakt në mjekësi. Në Itali, mas që e kam fituar edhe këtu në shtetë, dhe jam e knaqër. Si pas e drejtoreshës e Bushati, mbi 95% e maturantëve të një viti më parë, tashmë janë student, por asë renditja e maturës dhe asë ky fakt nuk i ka kaluar në vetë kënaqësi. Në provimin e gjuhë letërsisë, nota mesatare ka qenë 7.8. Dhe pikërisht objektivi i gjimnazit 28 nëntori për këtë vit shkollor është rritja e notës mesatare në provimin e gjuhëletërsisë. Dhe objektivat e shkollës, të gjithë matricat janë hartuar thjesht për të arritur këtë objektiv. Nga 203 maturantë që gjimnazi 28 nëntori kishte në vitin që lan pas, 50 arritën mesataren e 3 viteve mbi 9, kurse mbi 20 me mesatare mbi 9.8.